Policia e Gjirokastrës ka vendosur të hetojë në gjendje të lirë kreun e komunës së Lazaratit Dashnor Aliko. Mbi të rëndojnë një sër akuzash që lidhen me ngjarjet e fundit në Lazarat. Bashkëpunim në tentativë rasjeje në rrethana cilësuese, moskallëzim krimi, drejtim dhe organizim bandash kriminale janë disa nga akuzat për të cilat po hetohet Aliko. Burime policore thonë se kryekomunari i Lazaratit ka qenë dëshmitari të shtënave me armë në drejtim të policisë dhe trafikim të drogës. Megjithatë, nuk ka vepruar për t'i parandaluar këto ngjarje. Në mënyrë të tërthort, procedimin e kryekomunarit të Lazaratit e ka paralajmëruar këtë të hënë në emisionin 5 pyetje nga Babaramo, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. S'kam pasur kur debat të nxehtë me kryetarin e komunës Lazaratit. I kam kërkuar të bëjë detyrën dhe të zbatoj ligjin. I kam bërë me dije sigurisht seriozitetin e çështjes. I kam kujtuar që kush nuk mbështeste policinë e shtetit në atë moment, ishte një lloj si ata që drejtonin armët kundër policisë së shtetit. Tahiri tha gjatë emisionit se nuk ka pasur negociata me Alikon për dorëzimin e trafikantëve sepse nuk e cilëson si njërin prej tyre. Nëse do të ishte kështu, ka shtuar Tahiri, kryekomunari do të ishte arrestuar më njëherë.